të tjerëve që janë aktuale. Derisa politika dhe gjyqësori po diskutojnë për amnistinë dhe falënderimisht funksionarëve të dyshuar për krime, në emisionin Klik Plus folën Ramiz Dauti, Jetullat Jerimi dhe Agim Behluli, që të tre thonë se janë përfshirë në raste kriminale, por se asnjëherë nuk ka pasur dëshmi se kanë faj. Më 26 nëntor të vitit 2008, ndodhi vrasje në Fakultetin Matematiko-Natyror në Shkup. Ky rast njihet si rasti Alfa. U arrestuan 4 shqiptarë, në mes tyre edhe Ramiz Dauti, i cili më pas u la i lirë. A e thotë se kur janë arrestuar për herë të parë nga policia, nuk kanë parë as urdhër arresti dhe nuk e kanë ditur arsyen e arrestimit. Na kanë arrestu para derës shtëpisë, do me thonë në punën tonë, aty kemi punu, edhe nuk kanë pas urdhër për me në arrestu, për në kanë thonë që jeni të thyrt, jeni të shumë stacion policor, duni me marë pjesë ti edhe Agimi, edhe kërën me marë me vetit juven. Gjatë krejtë kohës, jam parashtru pytje për shfar arsye, pse po në mirëni. Nuk është diçka problematike, duni me ardhë dhe në stacion. Jetullat Jerimi, vëllai të dënuarit të Rexhail Jerimi, thosë se rasti është montuar nga policia në ndikimin e politikës. Rastin e Alfave e montoj policia, po në ndirigim qeverisë. Por shkak se gjitha rastet shkaktor nuk kanë mujtë të zbardhin, është desh të imlojnë gabimet e veta, edhe ashtu që është desh dikush të bjere viktim, si kur se më kanë thonë shumë herë se është desh dikush të bjere viktim në këtë raste. Edhe kur nuk kanë arrit me izbulu se kush po i krinë këto vepra, është desh dikush të bjere viktime. Në rastin bombashët e Kumanovës, Agim Behluli u akuzua për shpërtimin e një bombe në Kumanov dhe një mine në Hekurudhën Shkup Beograd në vitin 2003. Agimi, i cili më 10 shkurt të vitit 2005 u dënua me 7 vjet burg, thotë se rasti ka qenë i montuar. Si qëndrova në burg Papajt, s'kisha fuqi, nuk kisha fuqi, prindim, babajim, nuk kalon vend pashkuar dhe pakërkuar ndim, lëshoman e djallin në shtëpi saj është i Papajshëm. Nuk ka sukurtash e rasti i Rexhës e të tjerve që janë aktuale, që nuk ndalën pa ndërprej, edhe prindim ka vrapu njësoj. Mysafiret në Klik Plus gjithashtu thanë se edhe pse është ndërruar qeveria, ata ende nuk kanë besim në gjyqësor. Si shpjeguan, disa herë kanë pasur takime me përfaqësues të partive politike. Ata u kanë premtuar gjykim të drejtë, por siç thanë, ato premtime kanë mbetur vetëm fjalë.